Që është rish një dhuratë kolaterale që nësishme për palë tjetër. Dhe që është një garanci për fitoren e socializmit. I dashur mentor, unë po ta dija që tema është ende kjo çështje artificiale të një debati që nuk ekziston të opozita është bashkuar, nuk do kisha marrë pjesë në këtë panel të respektuar. Unë mendova që do flitet për raportin. Zotë Gjakmarka, debati ka nisur me orientimin për aktualitetin, ashtu siç edhe jeni paralajmëruar, por ne nuk kondicionojmë sikur edhe në kush shkojnë ide të analizat. Po për çfarë do flasim se hetim s'ka? Jo, unë nuk besoj. Fjale nuk ju përgjigjem me ftesave të tilla, jam i gatshëm disa herë ju doni për debat me qeverinë nëse ministrat vinë me ne, por nuk besoj se do t'ju vinë. Dhe për çdo temë që shqetëson vendin, për incineratorët, për skandalet, për sterilizimin, diskutojmë për çdo gjë që shqetëson publikun, për jo për temë artificiale, nuk kuptoj që kanë sinjali mirë që kanë filluar. Sot Gjek Markaj, komisionet ndërmore parlamentare, reforma zgjedhore, ulja juaj në tryez, ftesa për Lulzim Bashën, nuk janë debate artificiale. Partia Demokratike ka konsumuar historinë e vetë të konfliktit, është bashkuar, është në betejë, është në kontakt me njerëzit, nuk është këtu për të mbushur programet me debate shterë, kështu që unë të falenderoj dhe jam i gatshëm të vi pas çdo ftesë që do mbani për këto tema që ju thash. Zotë Gjek Markaj, komisionet hetimore parlamentare, ftesa për Lulzim Bashën, formacioni i Riku do t'ulni për reformën zgjedhore, ju duken debat shterë? E sqarova gjatë gjithë kohës, unë mendova që tema do jetë një tjetër, në fakt, ju me futet në labirintet që doni vetë i fuskin, s'kam dërmend bëhem pjesë të tyre më, me gjithë respektin, mirë kuptoni, unë ju uroj natën e mirë. Sotë Gjek Markaj dhe ne urojmë natën e mirë, ju falenderojmë që ishit për këto minuta sa ishit, gjithsesi debatet nuk kondicionohen as nga tëftuarit dhe as ne nuk kondicionohen panelistët, ky është realiteti dhe ky është aktualiteti dhe besoj që nuk është e drejtë akuzat, as nuk ka një bazament për ta quajtur shterp, sepse asnjëherë minimalisht në të studio nuk janë bërë debate shterp dhe të paarsyeshme. Me gjithë respektin për ju dhe për gjithë opozitën, të cilës i kemi dhënë kohën maksimale në 2 vite për trajtuar gjithçka çfarë ata kanë konsideruar problematike për ta. Faleminderit që ishit sonte me ne. Ne po e vijojmë debatin në studio dhe për pak, meqense pjesa e parë do duhet vazhdonte. Tuat mbetëm te